Ja ta filluam me Cakon. Cako, ky është momenti jot, të lutem, më rritë kjo se kemi disa pyetje rresh. Më rritë kjo pjesa e bombardimit deri tani. U tha fillimisht ishte Izraeli që e bombardoi, pastaj donon sa video nga Izraeli dhe një përgjim dhe atje një përgjim audio mes dy arabëve të Gazës, të cilët thoshin të cilët bënin një bisedë pak a shumë të konfirmonin këtë gjë. Është parë një video që është nisur një raketë nga brenda Gazës dhe ka rënë në spital. Pra tani këtu opinioni ishte ndarë valla. 500 vdekur, kalamaj nga të gjitha moshat. Kjo është një luftë mediatike dhe një luftë e shërbimeve sekrete, përsa i përket tyre regjistrimeve, për ato raketat, se mund të ketë intriga nga më të ndryshmet mediatike. Ti si mendon? Dihet që ata që mbështesin Izraelin dhe mediat e fuqishme janë më të mëdha se sa kraut tjetër, por shpesherë, do më dhënë ajo që quhet false flag, flamur i rem, do më dhënë kur vetë bën diçka që t'ja edhe shpajnë pasaj armiku dhe të marrësh rolin e viktimës për të kryer disa akte kur e ndjen vetën më të fortë se kundërshtari, po që kërkon një shkak që ta godasësh, përdoren këto që quhen politik false flag, pra flamur i rem, siç ishte për shembull rrëzimi dy kulla binjake që mendohet nga shumë autor që është një false flag për të goditur, për të dhënë një mundësi për të goditur Irakun dhe Pakistani dhe për të futur dhe Iranin në ato embargot e mëdhaja, duke i akuzuar se treja si pjesë marrëse në rrëzimin e kullave binjake, false flag ka pasur me 10 raste. Mund të jetë dhe false flag, kjo ne nuk mund ta përshtatim. Ata që zinë false flag, sa do të thotë? Do të thotë, e shpjegova, që bën diçka vetë, kur do të ja hedhësh kundërshtarit dhe të marrësh rolin e viktimës. Dhe e bën vetë që të kesh një përfitim më të madh sa dëmi. Ti vetë ke një bindje. Kush mund të ketë qenë brapa kësaj? Unë mendoj që një goditje me precizion aq të lartë, në një kohë që Hamasi s'ka raketa të godasë Izraelin, mendoj që probabiliteti më i madh është ta ketë bërë Izraeli dhe akuzon për false flag, akuzon për pra që e ka bërë vetë, akuzon. Hamasi që të godasë Izraelin. Me raketa është goditur Izraeli. Po me raketa po. Tash nuk ka fuqi zjarri Hamasi fare, po thuaj se ka mbaruar. Domethënë kemi vetëm hedhje predhash dhe bombardim nga ana e Izraelit në. Pra ti dyshon thellë se ti nuk ke prova, po dyshon që është Izraeli mbrapa kësaj. Po them që me një goditje aq të kalkuluar dhe aq të sakt, mendoj që duhet të jetë Izraeli. Megjithatë, edhe logjika normale në luftë janë domethënë nuk mund të biesh në spitalit apo. Po, është krim lufte. Çdo goditje e civilëve quhet krim lufte dhe me ligjet ndërkombëtare janë disa nenet të Gjenevës që quhen të kodeve në rast lufte ku nuk lejohet të goditen civilët. Se ndryshe quhet sidomos kur është ushtria shtetërore dhe godet civilët, quhet krim lufte. Kur është një grup i organizuar, për shembull siç është Hamasi, që nuk është përfaqësues i shtetit dhe ushtria shtetërore, quhen akte terroriste kur goditen civilët. Para se shkoj te kulla, a mund të më thuash lutem çfarë fshihet mbrapa kësaj lufte? Dhe ku do dali ty me këtë luftë? Mund të më thuash? Po lufta ka shkaqe ndryshme çani. Në gjithë Evropën, janë edhe në Amerikë kanë filluar protestat pro Palestinës. Po. Ka shumë protesta pro palestinezëve. Po, ta po korridorët humanitare etj etj. Evropa, madje edhe në Shqipëri po do flasim pas pak, është bërë një protestë e tillë sot. Evropa është mbushur me shumë musliman dhe dihet që në rast se Evropa pozicionohet në rast të zgjerimit të një lufte dhe Evropa merë anë hapur dhe hynë në luftë në kratë të Izraelit, sigurisht që do ketë destabilitet të madhë në të gjitha vendet evropiane ku komuniteti musliman është i fuqishëm, sepse dihet që ata do reagojnë fuqimisht dhe mund të kaloj drejt anarkive, mund të kaloj në këto vendet e Evropës. Tashi për shkaqet e kësaj lufte të madhe. Po pra, çfarë fshihet brapa? Kemi kohë, domethënë s'mund ta themi për 2 minuta. Këto janë shkaqe historike, janë shkaqe që lidhen me historitë e Biblës, janë shkaqe interesash ekonomike, sepse dihet që rajoni ka arin e zi, dhe familjet e fuqishme bankiere të jahudimve u inkuadruan fuqimisht sa po u zbulua motori me djegje të brendshme, i cili përdorte si karburant naftën dhe në produktet e tij, benzinën e tjera, dhe këta u përfshin fort për të ndërtuar shtetin e Izraelit. Kemi parë edhe një film që e ka dhënë një televizion kombëtar këtu në Shqipëri për ato momente që është filmi Sultan Abdulhamiti,
ku ai grupi kinematografik, me, ndoshta me fonde të pakta, po ka shpjeguar në një mënyrë goxha interesante ngjarjet që janë zhvilluar në atë kohë, janë dhe kujtimet e Sultan Abdulhamitit, të shkruara mbasi ata erëzuan në vitin 1908, John Turqit. Ai ka shkruar për një takim që ka patur me përfaqësues të familjes Rothschild, ku i kanë kërkuar që të lejonte që të blinin toka në Levant, që është Palestina fizike. Levant, e thamë në fund, se askush nuk thot Levant, që dhjetë. Po, Levant, kështu shquhetur me gjuhën e vjetër ajo zonë. Po, bukur shumë. Dhe që kur Aleksandri i Madh ka pushtuar ato territore, quheshin Levant. Te Lindja, Levant, banorët Levantin. Dhe Levantin. Dhe Sultan Abdulhamidin nuk ka pranuar. Tashi ngjarja, ta ngrejmë çik pjasën për një 2 minuta, ngjarja historike vjen nga Bibla me se unë dua të shpjegoj një çik çfarë është kristianizmi sionist, që mbështesin sionizmin. Pse mbështesin kaq shumë vendet e krishtera, si Anglia në fillim, Shtetet e Bashkuara, po dhe shtetet e tjera, Franca, protestante, Franca e tjera. Gjermania tani. Po, të gjitha vendet e krishtera e mbështesin kjo quhet të krishterë sionist quhen këta. Çfarë janë do ta shpjegoj pak më vonë, pasi të bëj një parantezë. Historia e vjetër e këtyre biblike, që nuk e dim nëse është sakt apo e krijuar në një mënyrë perfide për të sjellë ngjarjet deri në ditët e sotme, sepse gjithë ngjarjet e sotme kanë të bëjnë me eskatologjinë, pra me shpjegimin e të ardhmes. Kjo është shkenca e eskatologjisë. Të gjitha fetë monoteiste abrahamike kanë eskatologjinë e tyre që bashkohen në një pikë, që këto i kanë krijuar vetë çifutët, Jaudint, teologët e tyre, rabinët e mëdhenj. Këto i kanë krijuar me Talmudin dhe Torahun, janë dy librat e shenjtë të dhjata e vjetër, të cilat janë krijuar kur populli Jaudi në shekujt e 2, të 3, të 4, mbasi perandoria romake i shkuli nga Palestina, këta u vendosën në Babilonin, atë që quheshe perandoria Sasanide. Dhe këta gjithmonë kanë jetuar në për popujt e tjerë. Janë të obsesuar ndaj pushtetit, mbi popujt e tjerë, janë të obsesuar edhe ndaj pasurisë materiale, sidomos ndaj arit. Thuhet se nga Egjipti në kohën e Mojsiut janë larguar pasi këta vodhën majat e piramidave të cilat ishin të ndërtuara me arë, dhe kjo ka qenë arsyeja pse u prishën, po që nuk deklarohet, pse u prishën me popullin e Egjiptit dhe u dëbuan që ande dhe Mojsiu bëri atë marrëveshjen e parë me Zotin, ku Zoti i tha që juve jeni popull i zgjedhur. Po për shkak se këta nuk mbajtën premtimet e tyre dhe detyrimet e tyre ndaj krijuesit, Zoti bëri një marrëveshje të re me popullin që ndiqte Jezu Krishtin dhe kjo quhet dhjata e re. Dhe të krishterët deri në kohën e reformacionit, pra kur u nda kisha perëndimore në këta nga Martin Lutheri dhe kalvinistët e Gjenevës, kur u nda në dy pjesë, këta e kanë sponsorizuar ndarjen e, sepse kisha katolike ishte shumë armiqësore ndaj këtyre, dhe kisha katolike gjithmonë ka pretenduar që populli i ri i zgjedhur si pas dhjatës së re, janë të krishterët, dhe ndërtimi shtetit të Izraelit është një ndërtim i shtetit të Izraelit shpirtëror, jo një shtet fizik, si që e përfiturojnë këta sot. Të pak të në këshu është në mësimet biblike. Mbasi, unë da kisha, Elisabeta dhe shumë teoricien të saj, si Johnny Dee dhe të tjerë njerës të cilët punonin për mbretëreshën Elisabet nga viti 1550-1600, filluan të theshin që ne jemi nga 10 fiset të umbrat të Izraelit, në rasa anglo-saksona. Qanë këto 10 fiset të umbrat të Izraelit? Nga Bibla vjen kështu pak a shumë, këta që merren me fe gjithë e din, nga Abrahami, që është babai dhe i muslimanëve shpirtëror, dhe i të krishterëve dhe i çifutëve, nga Abrahami lindi fëmijë i parë Ishmaeli, të cilin nuk e lindi me gruan e tij Sara, po e lindi me Egarën ose Axhirën që i thon këta, e cila ishte shëbëtore pasi Zoti nuk po i jepte një fëmijë dhe lindi Ishmaeli, dhe këta quhen Ishmaelit. Prandaj shpeshherë muslimanët quhen Ishmaelit. Dhe Muhameti është Ishmaelit dhe pretendon për rrjedhjen e tij nga kjo dhe
deg e Ishmaelit dhe Abrahamit. Pas Ishmaelit, se zakonisht pushtetin familjar, trashëgiminë e merrte i parelinduri, gjithmonë djali i parë. Kurse ky nuk ja dha, sepse gruaja e tij Sara i lindi fëmijën që quheshte Isak. Isaku lindi Jakobin, që është Izraeli ndryshe, që quhet, dhe ky pati 13 fëmijë. Nga 13 fëmijë, familia e Jozefit ishte familia më e rëndësishme, e cila u zhduk në vitet 740 dhe këta kryuan shtetin e Izraelit. Kurse thua është para Erëson? Para Erëson, gjithmonë po flasim. Po, para Erëson. Derme Romakët është para Erëson. Po, po, do ta thuash. Dhe tashi 12 fëmijët e tjerë, nga 12 fëmijët e tjerë, tre veta kryuan familja Levi, familja Benjamin dhe familja Judah kryuan mbretërin tjetër që ishte mbretëria e veriut të Izraelit, që quheshte mbretëria Judea. E veriut i Izraelit aty ku është sot. Po, ku është sot, po, ku është sot. Dhe këta kryuan dy degët e tyre, po dega e Jozefit me kalimin e kohës nga viti 700 para Krishtit humbi dhe u zhduk. Dhe tashi janë disa, është një fis tjetër që ka dalë në veri që aju është mi fuqishmi që janë jaudin të se që putët a shkenat. Kur thua tashi, kur të kohë e referohesh? Sot, në ditë të sot, ata që kanë pushtetin sot në Izrael, kryesor, që janë shtresa e parë e shtetit Izraelit, janë ashkenazët. Ashkenazët në fakt nuk rrjedhin nga hebrejnët, sepse familia që ka ardhur deri në vitin 70, janë këto tre familjet, Levi, Abraham dhe Judah. Këto tre familje kanë pasur pushtetin dhe në vitin 70, pas Krishtit, kur i prishi perandori Titus, i cili i shpërberi. Jaudintë kanë një formulë. Mirë, mund të vazhdojmë me... Jaudintë kanë një formulë që kanë qenë gjithmonë në proceset e mëdha të historisë, kanë qenë pjesë marës, dhe ata kanë një formulë që kurse mundot një armik beu me ta. Po këtë formullë ja morën dhe Romakët. Romakët, për shkak të rritjes të krishterimit në kohën e Konstantinit, në shekujt në vitet 300, tillim shekujt 3, do më në vitet 320-330, u bë problemi madh se shumë nga italianët dhe perandoria romake u bën të krishterë dhe nuk shkonin në luftë, pasi ata kishin me fenë krishterë ishin ndaluar të shkonin në luftë, duhet vetëm të çdo gjë ta zgjidhnin me paqe dhe me marrëveshje. Dhe duke qenë se Konstantini nuk po imponte dot, atëherë mori fenë të krishterëve të krishterëve, e cila ishte futur dhe kjo nga Jaudint, shumë pali, shumë pjetri. Ata që dogjin Romën me rebelimet e mëdha, në vitet 49, 50, 52, kanë qenë Jaudin të cilët hynë brenda në mënyrë shpirtërore duke o marë romakve gjithë populata dhe duke i bërë të krishterë. Dhe këtu filloi luftë e madhe. Edhe Konstantini tashi... Një luftë që ka filluar në shekullin e... Kjo ka filluar në bashkatrimin nga Roma të tempullit të dytë të Solomonit. Tashi këta ku bashkohen të treja fetë? Bashkohen ke eskatologia. Këta thonë... Shkenca e parashikimit... Këta thonë, ne do ndërtojmë tempullin e tretë të Solomonit. Se Jezu Krishti që ka vdekur në vitin 31, të erës tonë, ju thotë këtyre në Jeruzalem, ju thotë, shumë shpetë, thotë, perdet e tempullit tuaj do të grisen, thotë. Dhe tempullit tuaj do të digjet, thotë. Mirë po këta të shqitë thonë të krishterët thonë që nuk e ka pasur fjallën për tempullin e dytë, po e ka fjallën për tempullin e tretë, kur ndërtojt tempullit tretë. Dhe këta të shqitë britanikët thonë që ne jemi nga 10 anglosaksonët, skocezët, francezët dhe gjermanët, thonë jemi nga tribute umbura, lost tribe të fëmive që e shpjegova që kanë umbur 10 fëmijit e Jozefit. Dhe thonë, dhe këta janë të krishterët, dhe tashi, kjo është arsyeja pse këta mbështetin, do më në Izraelin, se thonë, këta duhet ndërtojnë tempullin e tretë, që të plotësohet eskatologia, që të kthehet Jezusi, se Jezusi do rikthehet kur të ndërtojt tempulli i tretë, tempulli Solomonit. Dhe me qënë se nuk u shpjegua në prishjen e tempullit të dytë në vitet 70, këta thonë që do të ketë një rast tjetër, dhe prandaj këta pondimojnë të gjithë, kurse muslimanët edhe këta thonë që kur të vi profeti Remi i këtyre, që do thot jam Mesia, atere do dali ma me diu, do luftojnë në fushat e Siris, i din muslimanë më mirë se unë këto, dhe
ja u din të thot, do të mundet dhe Isai do të vras profetin Erem që është Dexhali. Dhe të gjitha këto i kanë ndërtuar që futët me qëllim që të krishterët të ndimojnë për, duke menduar që do të vi Mesia dhe muslimanët të mendojnë që do vi Mamediu, që do t'i mundë bashkë me Mesin, me Isain, do mundin Dexhalin që do t'jetë përfaqësuesi i çifutëve. Pra këta janë duke realizuar këto profecitë më dha që i kanë shkruar në shekullin e 3 dhe të 4 në dy qytete kryesore ku ngritën akademitë në Babiloni, që është në Puntida dhe në Soza, janë dy qytetet e më dha nga ka dalë gjithë shkolla rabinike.